Stevens ook in het paar bij Prey, dus ook daar bij Party Stewards, dat kan zijn met Kalumen. Maar met dat toetje kan je, met dat die krasemes, kutere duur, kregen we van je. Wat deed je? Sporje van Dirit, je hebt een persoonlijk conferentie. Je hebt een derum gazetor. Publikimi i përgjimeve dhe i përgjimeve të zyrtarëve të lartë të vendosjes së Albin Kurtit, të cilët janë përfshirë në një afer pazarësh me pronën komunale, tregon më së miri se si ka vepruar kjo parti dhe qeverisja e kaluar në komunën e Prishtinës. Anulimi i konkursit për dhënien me qira të lokaleve afër katedrales në Prishtinë, për shkak se dy militantët e Partisë së Vendosjes nuk kanë përfituar nga ky konkurs, tregon më së miri se si është në kap ndërmarja publike banesore, por edhe në të gjitha institucionet komunale në komunën e Prishtinës. Është manipuluar në mënyrë të ngjashme duke i rehatuar militantët e partisë dhe duke u dhënë tendere biznese mbështetëse të partisë së Lëvizjes dhe Vendosjes. Protagonisti Lidon Latifi në autoincizimin thotë se konkursi duhet të rrëzohet dhe të rriten piket këtyre dy aplikuesve të mësipërm që përmenden si financus dhe mbështetës të Lëvizjes Vetëvendosje. Kërkojmë nga organet e rendit dhe drejtësisë që të zhvillojnë hetime dhe keqpërdorësit e pozitave zyrtare që janë brenda institucionit të komunës së Prishtinës të vijnë para drejtësisë. Partia Demokratike e Kosovës, Dega në Prishtinë, në do të përkrasë sjelljen hakmarse që po bën Partia e Vetëvendosjes kundër Partisë Socialdemokratë të Shpend Ahmetit. Siç nuk do të përkro as neglizhencën dhe ikjen nga përgjësia që po e bën kryetari i komunës së Prishtinës Shpend Ahmeti. Kërkojmë nga kryetari i komunës Shpend Ahmeti që të vinë në seancën e radhës dhe të përgjigjet për situatën e krijuar në komunën e Prishtinës, si dhe të sillet me përgjësi vendimarse për qindra probleme të qytetarëve të Prishtinës. Na jem këtu për me sqaru edhe këto qëndrime që i ka dhënë, sidomos kryetari Shpend Ahmeti. Më vjen keq për kryetarin, mirë po nuk do të jetë ky mandat i njëjtë si mandati i kaluar, kur kryetari do të i linqëj subjektet opozitare, në këtë rast edhe PDK-n, se po bëhen kundër për ta bloku kuvendin komunal. Na nuk kena as një koalicion, as me Lidhjen Demokratike të Kosovës, as me Lëvizjen Vetëvendosje. Në seancën e 5, ne kemi votuar për shkarkimin e aksionarit në ndërmarrjen publike banesore, pikërisht për ta zgjidhur këtë problematikë. Dhe ai aksionar ka qëlluar të jetë aksionar i dërguar nga partia e kryetarit Shpend Ahmeti. Duhet të ketë të qartë edhe kryetari Shpend Ahmeti se nuk do të ketë mundësi që të manipuloj me linqime se PDK-ja është me një koalicion, me një subjekt politik tjetër. Na jem koalicion me qytetarët e Prishtinës, edhe në komunë të Prishtinës nuk do të jem bllokues, por kundrazit do të jem alternativ për të ndihmuar kësaj situate për zgjidhje. Dhe na i bojmë ftesë prej këtu kryetarit Shpend Ahmeti, që të vijë sa më parë në seancën e orës edhe të mos ikë dhe mos sillet neglizhent. Na e kemi edhe një fakt pamohueshëm se kryetari Shpend Ahmeti vetëm në një seancë të kuvendit të rregullt ka qenë pjesëmarrës. Nuk ka qenë në asnjë seancë tjetër. Për këtë ju kërkoj edhe ndihmën e juaj, edhe qytetarëve, që ta pyesni Shpend Ahmetin, sepse nuk vjen ai në mbledhjet e kuvendit komunal të Prishtinës.